200 200 qingive të atia të të mitingut anti po, anti Europë të Saliut po. atje tek zëri i popullit. Atje ke zëri i popullit. Po rrije po po ju jeni verbuar, jeni verbuar, juve edhe sy nuk keni. Dhe domethënë ta tregojmë vetë që Spaku është i kapur. Spaku ka dosje të nxehta sa të dush. Dosje të thashë, se ka marrë një aktor, një, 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 një njeri e ka bërë partner strategjik, i ka falë toka. Tuneli i, i Llogarasë është skandal në vete. Po. Pra, Spaku nuk i ka këto. Nuk i po ka. Po t'i numërojmë, edhe, edhe, edhe kompaninë, edhe kompaninë e naftës. E kupton, që nuk paguajte asnjë lek, nuk paguajte as tatime, nuk paguajte asgjë dhe merrte naftën. Spaku nuk i paska këto. Po pra Spaku nuk ka asgjë. Paska Spaku, paska që ka ngritur vetëm për Berishën. Po është aferë e Berishës kjo. O zotri, vetëm për Berishën që ka. Jo, më është e Ramës, e Ramës. Po hajde tash, mos më traj se ka 10 vjet ajo, nuk nuk ka. Ore, është 4 miliard more ka marrë ai, ai. Lej tash. Kinezi atje 4 miliard merr ai. Kinezi e ka Rama, nuk e ka Berisha. Kush e po, Rama. A, po. sa mbrapa jeni. Po shpun qishte Rama e ka, sa vjet ka këtu ajo, për ke flet? Mirë, jemi në fund. Bankersin apo jo? Ju duket, Rama ka Bankersin. Ore, derisa thua Shqipëria lulëzon, unë s'kam ça pres nga ty më burrë. Për ta mbyllur. Po lulëzon domosdo. Jam në limite. Po jo, po Shqipëria nuk je ti. Po po, po jo je ti Shqipëria. Jeni, dilni. Kam një çështje të fundit që do ta diskutoj. Ata që t'japin 83 mandate të fundit. Po dile, dile, dile bëj kritikë. Bo burri, bëj kritikë Ramës. Thuja këtë e ka bo gabim. Po kur s'ka bërë gabim, ça t'i them unë? Ua, shoku e bërë, s'ka bo gabim. Ke ka bërë gabim? Ndriçus, fanar ndriçus jeni. Jeni fanar ndriçus. Ka bërë gabim. Jeni fanar ndriçus. Ka bërë gabim. Ka bërë gabim. Keni bërë gabim që në rojmë, që në 41 keni bërë gabim. Sepse bëri Shqipërinë, e bëri Shqipërinë me emër të madh në botë. Që në 41 keni bërë gabim, zotri. Sepse e ka bërë pasaportën shqiptare më të shkëlqyer në botë. Shkurtimisht. Që vemi kudo në Europë në botë, edhe shqiptar, shqiptar thonë, si Edi Ramës, o, thonë. Ai, ai, ai trimi thotë që mu në mes të Athinës, ja plasi, ja plasi Micotaqi si e gjithë grekëve, ua tha të vërtetat lidhur me Shqipërinë. Ja plasi Beogradit, thotë edhe ai e Kosovë. Nuk ka më kohë. Ai thotë që e pruri gjithë Europën, mos edhe Amerikën, Tiranë. Ju lutem, mos ta ndërpres. global. Mos ta ndërpres. Kam një tjetër pyetje, po shkurtimisht. Po, jemi jemi në limite. Po. Do ketë një lloj restaurimi që do t'i bëhet burgut të Spaçit, sepse do bëhet një skenë filmi e të tjerë. Kjo ka krijuar një sërë reagimesh nga ish të përndjekur politikë. Merkoçi, ti e njeh shumë mirë këtë çështje, dua një koment shkurtimisht për këtë, edhe pse do ta trajtojmë në ditën në vijim gjerësisht. Ngasësh historinë është gjëja më e keqe. Këta duan në, ashtu siç kanë bërë në të gjithë, në të gjithë atë që bën edhe Butrintin që duan të ndërtojnë ka ka piçka vogël që i thoshte ajo në parlament, e këto. Dhe sot po del zmadhohet ajo pika, bëhet më e madhe dhe duan ta shuajnë atë, atë nëpërmjet idesë ne po restaurojmë, nuk ka çfarë restauron aty. Zotëri, aty është, aty është burgu, aty është qelitë, aty janë të shkruajtura në mure. Ça do restauroj? Shkrimin që ka bërë i burgosuri. Atë që lente porosi nëpërmjet, nëpërmjet shkrimit tek, tek muri i, i qelisë. Atë do restaurosh. Do ta lyesh. Ça, ça do t'i restaurosh asaj? Ai është, ai është, ai është, nëse këta duan, nëse duan vërtet ta ruajnë të paktën, mos na prekin ne më burrë. Le të bëjmë me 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 dreqe mori me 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 të gjitha le të bëjnë çfarë duan. Të paktën ke pjesa jonë mos mos futen. Se në radhë parë duhet vi, duhet vi ke unë në pyesi herë. Ti ke qenë i burgosur. Po s'ka pas njeri në burg ai e se di se çfarë Pieruca.